As dhe i në orën 7, sepse për plasna morare me Fakultetin e Shkencave Shoqënore, për plasna morare vitet njëni me tjetën. Më falni minutë, kështu doni me prish pronën. Ka njerës, një në kështu doni me prish pronën. Më falë, qëfar pronën? Kjo është pronë e gjithë dhe jo juja. Ashtë e gjithë universitetit. Kush është përgjesi e kanë thyrë? Ne duham pjesën tonë. Këtu nuk ka pjesë. Tu është një katë në favorit tonë. Më falim në të asjeroj. Më falë të asjeroj. Kjo fakultet është pjesë e universitetit si gjithë fakultetet tjera. Dhe nuk është pronë. Ase imja, ase fakultetit drejtsis, ase fakultetit ekonomik dhe ase një fakultetit. Ne thjeshtë kërkoj mas me nashku urari dhe në 7-8. Kërkoj një dekani. Kërkoj me një atjenë. Kërkoj një dekani. Në prezencë tonë kamerave, në ladhin e senatit, si do të kalohet çdo procedurë, si ditën e parë, të semestrit të dytë, të semestrit të dytë, të semestrit të dytë, ju do të jeni në godinën e dytë. Që përdhosna tash 10 vjet e sapet godina, apo që thyme na gjë mu fut te klasat ku kena na me bëmsim. Cila dhunë si mas te e? Ju nuk e dini. Nena gjithmonë lunuksit, nena gjithmonë gabim, se ku shkojnë të endrat, pse sapin godina, të dima të me qip, me prish pronën a shumë gabim. Por normalisht, na do të etiketona gjithmonë si të këshit. Nuk ju ka asnjë etiketim nuk keni prej nesh. Ka marrë fund koha mashtrimeve e fjalëve boshe. Je prezent vetë ti, pse je ultimatumin ti? Asnjë ultimatum nuk kam thënë. Nuk e kam thënë. Që orarin mund të mashtrosh ti, pas mund mashtron ton shkodër, na shtit dytë ultimatum me studentat, kanë bërë kërkesën ton si ju të ishit prezant aty. Apo jo? Tanë e kanë kërku prezencën tonë aty. Sa, të shtëri uri në të pri. Të shtëri uri në të pri. Po me sa duket, një këna mësu mu neglizhu. Me sa duket, një këna mësu mu neglizhu. Edhe hajtë se kënta. Ju doni me prish pronën. Jo, nuk dona me prish pronën, dona me prish mundësimin të. Jep edhe urdhën, jep edhe urdhën, jep dira hapën. Godina, godina nuk mund të hapën. Kërkojmë sim kushtë optimale, atër mirë, jep urdhën si godina. Policinë e këtë në që në burë. Për funda si, policia s'ka hynë. Por ato që e kam thy këtë domajnë përgjësi. Shumë mirë, që e tonë e në tonë që e keni thy, tonë domajnë. Nuk ju fusim burë. Sepse universitetin nuk denon përsh. Jo, nuk denon. Nuk farem në astesh. Se jeti një shumë që po neglishona, po arrona dhe nuk ju vret në gjegje asë dhe një sekund. Me këto akte nuk janë akte të studenta. Sorovate me për universitet shkollon. Nuk janë akte studenta, a i një studenta shkollon.